Dhuna me bazë gjinore mbetet një fenomen shqetësues në qarkun e Durrësit. Çdo ditë regjistrohen raste të denoncimit të dhunës, ku janë kryesisht vajzat e gratë, ato të cilat denoncojnë për dhunë partnerët e tyre. Së fundmi, Drejtoria Vendore e Policisë në Durrës bëri me dije se janë arrestuar në flagrancë nga uniformat blu në Durrës dhe Kavaj, dy shtetas, pasi akuzohet se kanë kanosur dhe dhunuar partneret e tyre. Komisariati i Policisë Durrës mësohet se arrestoi në flagrancë shtetasin me inicialet LP 43 vjeç banues në Durrës, pasi ka përndjekur dhe ka kanosur ish bashkëshorten e tij dhe dy fëmijët e tyre të mitur. Dërsa, Komisariati Policisë Kavaj arestoi në flagrancë shtetasin me inicialet TF 32 vjeç banues në Kavaj, pasi akuzohet se ka ushtruar dhunë ndaj bashkëjetuesës së tij.